Moti keq vjen të krijojë probleme për disa shtetet e Evropës. Në orët e fundit parashikimi duhet të jetë më pak dramatik, por në Budapest alarmi i Danubit mbetet. Qirat e ditëve të fundit kanë rritur ndjeshëm nivelin e lumit, i cili ka vërshuar në gjysmën e lagjeve të kryeqytetit hungarez. Piku i përmbytjes duhet të arrijë sot në mbrëmje. Krahasuar me përmbytjen e vitit 2013, ekspertët thonë se vala mund të jetë më pak shkatruese, por do të zgjas më gjatë. Ndërkohë në Itali tashmë po llogariten dëmet materiale të përmbytjeve që gjunjëzuan në rajonin e Emilia-Romanjas. Shteti ka ndarë 20 milionë euro në ndihmë të të prekurve nga vërshimet e mëdha të ujit.